Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, sot në emisionin ton Argument kam ftuar profesorin Clyde Bregu të Universitetit South Bend në Indiana. Do të flasim mbi atë që ka ndodhur një javë më parë, pak a shumë mbi rënjen e menjëhershme të bursës amerikane me frikën që shkaktoi e hëna që mund të ndodhte ndoshta një proces i pa dëshirueshëm për rënjen e ekonomisë amerikane dhe rënjen e ekonomisë botërore, kalimi në një inflacion kaq të rritur, duket sikur ekonomia megjithëse ekziston risku, përsëri sikur nuk arriti në atë fatkesi kur pam që niveli i bursës ra me 1000 pikë, do të thënë që tregon që kishte mjaft pasiguri në tregjet ndërkombëtare. Zoti Clyde, pse ndodhi kjo rënje në bursat e këmbimit në Shtetet e Bashkuara? Dhe përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Në fillim në media u fol shumë që kjo mund të që erdhi nga raporti që morën për nga raportimi që morën për punësimin në këto Shtetet e Bashkuara që nuk që i mirë, që ishte shumë më pak se çfarë pritej. Megjithatë, me sa duket rolin kryesor në këtë rënje të bursës e pati të paktën për të hënën, e pati çfarë ndodhi me kursin e këmbimit nëpërmjet dollarit dhe jenit japonez. Ajo që ndodhi është pa më një rënje të dollarit kundrejt jenit japonez shumë të shpejt, sepse banka qendrore në Japoni pa pritur i po i rrit interesat, edhe pse është shumë afër zeros, ndërkohë që këtu pritet që të uleshin për shkak të asaj që ndodhi të premten. Dhe ndërkohë që interesat si thua po afroheshin më shumë, ka shumë individë, në shumë investitorë në Shtetet e Bashkuara që kanë marrë borxh në jen dhe i kanë investuar në SBA. Dhe merrnin sepse ishte shumë lirë për të marrë borxh në Japoni dhe investonin në Shtetet e Bashkuara ku kishte një normë kthimi më të lartë. Mirpo kur ndryshojnë kursin e këmbimit, atëherë humbjet sepse ke pati një kurs këmbimi shumë të lartë. Ishte diku rreth 165 jen për 1 dollar dhe ra në 147-245, pak a shumë numrat janë të përafërt. Ishte rënje e nivelit indeksit Nikkei të Japonisë, thuhet në lajmet e ndryshme. Po kjo u shkaktua për shkak të uljes së nivelit interesit nga banka kombëtare e Japonisë? Për shkak të rritjes, sepse ajo që ndodh në Japoni, banka qendrore është edhe përfshirë edhe në tregun e aksioneve. Ka në zotërimin e saj edhe blej, domethënë ajo që nuk të paktën deri më sot nuk është ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara. Ajo blej dhe kontrollon një pjesë të aksioneve, përveç asaj rritja e interesit, normës të interesit bazë që ata kanë, ishte shumë e papritur dhe kur rriten interesat edhe ndryshojnë edhe mënyra se si investitorët investojnë. Duke qenë se kjo ishte e papritur, atëherë pam edhe atë që pam një rënje shumë të madhe. Megjithatë, një pjesë e madhe e kësaj rënje pati të bënte me ndryshimin e kursit të këmbimit, edhe atje pak a shumë me kursin e këmbimit që ndryshoi shumë shpejt. Në një kurs këmbimi ndryshim nga 165 pak a shumë, po i them të paraftë këto, rreth 100 nga 145, një rënje shumë e shpejtë e dollarit kundrejt jenit japonez. I kapi pa pritur të ata gjitha investitorës që marrin borsh edhe njerë në jenë dhe i kthejnë në dolar dhe në pas investojnë. Mirë po borshën e kam për ta paguar në jenë dhe kur bje dolari, atere humbjet janë shumë të mëdhaja për ta dhe ajo pak norme që e kthimi që mund të marrin më të mirë këtu, nuk mund t'imbuloj dhe të humbje kur si kemi ndryshon ka shpejt. Dhe u detyruan ata që të shisnin shumë nga aksionet e tyre, qoftë tu besoj edhe një kohësisht edhe në atë edhe në Japoni. Dhe kjo që një nga ato faktorët kryesor mund të themi. Nuk besoj të paktën me çfarë po flitet, nuk ka të bëjë me një frikë të madhe për patur një recesion në të ardhmen e afërt. Të paktën jo nga kjo shenjë që ndodhi të madhe. Po, frika tjetër nga fakti i zgjerimit të luftës në lindjen e mesme, me implikimin e kërcënimeve të Iranit ndaj Izraelit dhe përpasoj me një ulje apo ngritje të shmimit të naftës fuqi. A ishte edhe kjo një element nga cila bursat druen që shkaktoi edhe këto ulje dhe rënje me një pikë të S&P-së, të Dow-së,
elementeve të tjerë. Patjetër që dhe ato, si thua, ato që ndodhin në gjeopolitik kanë një ndikim edhe ato. Megjithatë, unë do të përqendrohesha shumë për të kuptuar çfarë po ndodh në lindjen e mesme. Normale nuk ka asnjë tregues perfekt, por do të përqendrohesha shumë në çmimin e naftës. Çmimi i naftës, edhe pse ka lvizur pak, është gjithsesi në përgjithësi është në krahasim me një vit parë duhet jetë në më poshtë të paktën. Është disi më poshtë. Po, dhe nuk ka dhënë. Nuk ka dhënë shenja frike që të mendojnë për një konflikt më të zgjeruar dhe le shpresojnë që nuk do të ndodhi kështu, por besojnë në qoftë se ai do të afrohet për të ndodhur një konflikt, shenjat e para besoj patjetër do t'i japi edhe çmimin e naftës, duke parë që një pjesë e naftës vjen nga ajo zonë aty, një pjesë e mirë e naftës shitet vetë nga Irani dhe në qoftë se Irani do të përfshihet në një luftë, patjetër do të jetë më e vështirë për të transportuar, për ta shitur atë naftë, sepse ajo që ka ndodhur edhe pse është folur shpesh për qoftë në Rusin, qoftë për Iranin, për të ndaluar shitja e naftës, faktikisht asgjë nuk ka ndodhur, sepse shteti amerikan, ose të paktën ata që janë pushtet në shtetin amerikan, nuk kanë interes që t'i blokojnë të shitje, sepse do të sillte një rritje të çmimit të naftës, dhe gjatë cila mund të ndikonte edhe në rritjen e çmimeve, me të cilën kemi patur një problem të madh që kemi diskutuar edhe në erë të tjera që kemi folur bashkë. Dhe e parë në këtë mënyrë, do me thënë, unë besoj që nuk besoj që pati një ndikim shumë ajo, edhe pse normal investitorët e kanë parasysh, por për momentin të paktën çmimi i naftës nuk po na jep ndonjë shenjë që të tregojë që ajo ka qenë është një faktor. Është rritur pak në krahasim me atë që arriti të anën, besoj rreth 71-72, tani duhet jetë 76-77, të paktën për atë që kemi West Texas Intermediate që kemi këtu, do me thënë, në Shtetet e Bashkuara si referencë. Do me thënë, për ta përmbledhur, nuk besoj që kanë që ndikoj shumë ajo situatë, të paktën për momentin jo. A do të luaj ndonjë rol Federal Reserve me uljen e interesave, sepse edhe ky po shihet një element tjetër që i frikson tregje, do të thosha. Ulja e interesave varet për çfarë arsye vjen. Nëse ulja e interesave vjen për shembull sepse inflacioni po ulet dhe po arrin atë normën e që ka banka qendrore këtu që është 2%, nëse ajo ndodh, atëherë është një gjë e mirë, nuk do të thotë që është një problem. Problemi është nëse normat e interesit ulen sepse po përkeqësohen faktorët ekonomik, atëherë jemi të shqetësuar. Kjo ishte më tepër shqetësimi. Po. Ajo që po shohim është që për momentin ndonjë frikë të madhe nuk kemi, megjithatë në tregun e punësimit kemi një rritje të papunësisë në 4.3%. Kjo rritje 4.3% si thua arriti të kaloj një është një rregull që ndiqet shpesh që quhet Sam Rule, rregulli i Claudia Sam, është një ekonomiste me dikë tjetër, nuk më kujtohet ai emri diku tjetër, po njihet më shumë si Sam Rule, rregulli i Sam me emrin e Claudia Sam. I cili do të pak a shumë është i tillë që kur papunësia kalon 0.5% më shumë se sa mesatarja e vitit kaluar, po e them në mënyrë të thjeshtë, është pak më komplikuar, atëre çdo herë që ka ndodhur kjo kemi patur një recesion. Dhe kjo sapo ndodhi në këtë muaj që kaloi, sapo ndodhi rritja, do të thënë e thyem atë rregullin le ta quajmë në këtë mënyrë, rregullin e Sam Rule, dhe gjithmonë kur e ky rregull është thyer, kemi patur recesion të paktën besoj në 56 vitet e fundit. Pas luftës së dytë botërore afërsisht, mund të themi. Kështu që ajo shkaktoi një farë frike dhe kjo ishte për një nga problemet që për rënë aksionet të premten. Më pas rënë aksionet të premten dhe rritja e papunësisë ndikoi në rritjen e asaj që një pjesë e madhe po prisnin që Fed banka qendrore të rriste të ulte normat e interesit edhe më shpejt se sa pritet sepse ata takimin e radhë se kanë në shtator. Po një pjesë po flisnin që ata do të kishin një takim midis takimeve, gjë e cila vet vetëm në raste emergjence. Ata nuk besojnë se do ta kenë këtë takim tani, jo më atë paktën me çfarë po flitet, por një pjesë po e sugjeronin këtë gjë, një pjesë tjetër po sugjeronin që ula të bëj jo 0.25%, po të bësh me gjysmë përqindje. Me fort, apo edhe kishte ata që sugjeruan edhe 3-4 ata 1%, domethënë 0.75%, ula akoma më të fort në shtator. Dhe duke parë këtë gjë, interesat rënë shumë, në qoftë se shohim bonot e 10 vjeçare të shtetit amerikan arritën në rreth 3.8% nga 4.2-4.3% që ishin rreth një javë parë, më parë. Dhe kjo të gjitha këto domethënë ndikuan në si të thuash në atë ja pasaj që të thamë pak më parë, që u bashkuan ato megjithatë për ta bërë të qartë për publikun, shenjat nuk janë shumë të forta për të treguar që kemi recesion, që mund të kemi recesion, por nga dalësimi është shumë i qartë në tregun e punësimit. Një gjë që e komplikon shumë
situatën është edhe emigrimi që i madh që kemi patur nëpërmjet në ata që quhet emigrant jashtë lishëm nga një pjesë të paktën. Kjo i komplikon pak a shumë për tregun e punësimit, është diçka, disa gjëra janë të vështira për të matur, nuk janë të gjithë dakord me mënyra se si po i matim, ka dy lloje që mënyra se si shteti mat pa punësin dhe ose punësimin më sakt. Dhe tregojnë të shifë gjera të ndryshme, për ta thënë më shkurt në qose ashtu, kam një moment, një nga këto statistikat vjen nga marja në pyetje e bizneseve, dhe pyesin sa njërës keni ju në pun, dhe pyesin biznesin X, sa njërës ke sot në pun, dhe tjetëri vjen nga duke marë njërzit vetë në pyetje. Dhe me thënë, marrin mua në shtëpi dhe më thonë, je punësuar apo si, dhe bëjnë pyetje të tjera për të përcaktuar detajet tjera. Kjo e që marim individë drejt për drejt tregon që për shembull niveli numër i njerëzve që janë të punësuar full time nuk ka ndryshuar dhe faktikisht është në rënje nëse krahasojmë me pikën më të lartë që arriti në qershor të vitit 2023. Pra i kemi më pak të punësuar sot full time se çfarë kishim një vit më parë. Ndërkohë part time është rritur disi, por jo në një rritje e madhe shumë. Ndërkohë ajo që ndodh është nga ana tjetër, kemi kemi shifrat që tregojnë që punësimi po shtohet çdo muaj. Edhe pse ka ndodhur një paradoks shumë i fortë gjatë vitit kaluar, ato pasi del një shifër për shembull për javën që kaloi, për muajin që kaloi na doli shifra në të premten, dhe shifra ishte rreth 114,000 nëse nuk gabojmë të punësuar. Kjo shifër muajin tjetër do të ndryshohet, do të rishikohet dhe ndryshon. Muajin tjetër ndryshon edhe një herë, ndryshon edhe dy herë të tjera dhe kur shikojmë këto ndryshime, ka shumë ndryshime negative që do të thotë numri punësimit ka qenë më shpesh, më pak se çfarë është raportuar pra, trendi, tendenca ka qenë për të ulur. Po, të ulur numri fillestar që ishte, për shembull, nëse deklaroj që ishin 200,000, numri përfundimtar dilte 150,000. Dhe këto janë probleme që nuk e di po vin nga matjet, ka njerëz që kanë konspiracione që thonë që mund të kenë një farë ndikimi, unë nuk besoj shumë në kjo e dyta, unë besoj që është bërë më goxha me vështirë për të matur këto të dhëna, edhe për shkak se me sa kam dëgjuar, edhe përqindja e njerëzve që ju përgjigjen këtyre anketave i kanë sondazhe. Gjë që bën që të jenë jo të sakta përfundimi. Më pak të sakta. A mendon që fushata elektorale presidenciale influencon në tregjet, apo influencohet nga tregjet? Apo përdoret për luftë elektorale? Besoj që mund të keni farë influence, por deri më sot nuk kam parë të ketë shumë. Deri më sot. Nuk e di, ndoshta edhe qartësia nuk është shumë e madhe me njerëzve se kush mund të fitojë, sepse me sa kam idenë unë, nuk është se janë shumë larg njëri tjetrit të dy kandidatët kryesorë që janë në këtë moment. Dhe parë në këtë aspekt, me çfarë kam dëgjuar unë, nuk është se ka patur ndonjë ndikim të madh. Besoj që më shumë ndikimi vjen nga çfarë do ndodhi me situatën se sa anasjelltas. Do të thënë tregu nuk besoj se ndikon shumë çfarë mund të ndikojë, ndoshta mund të ndikojë për në anën e demokratëve, sepse duke qenë se jeni në pushtet të ndikon çfarë ndodh në tregun e aksioneve, çfarë ndodh me ekonominë, pa populli të bën ty përgjegjës për këto gjëra pavarësisht. Megjithatë kjo ka ulur nivelin e 401 këshit të depozitave të pensioneve të njerëzve, apo jo? Patjetër ndikon, sepse ne një pjesë të madhe e pensioneve për ata që kanë ruajtur lekë më njani, kemi në atoja që quhet 401k apo 401k që ta themi në Shqip, dhe nuk kur bien aksionet patjetër edhe këto bien, por e parë në termë afat, gjatë nuk është se ka patur në kjo rënje edhe rikuperimi që ndodhi gjatë pjesës tjetër të javës që kaluam, nuk është se po thuaj çdo gjë që ra, po thuaj u eliminua domethënë rënja. U ngrit prapë aksionet aty ku ishin të paktën në fillim të javës, besoj.